Standard and Water Executes, në fokusin e asaj policie që dëshirojnë, në fokusin e asaj policie që ne kemi, në vështirësitë e asaj që lexojmë dhe shikojmë, në besueshmërinë që ka kjo polici, nga vëtuar në shkruaj General Ahmed Prenci, ish drejtori i përgjithshëm i policisë, mbetet një nga figurat me besueshmëri të lartë për ato që thotë. Nëse merr në studio. Faleminderit, mesi gjithë. Unë do të filloj nga kjo, dajnë këri kam, të kam ndjekur me shumë vëmendje, sidomos për atë të nderuarin Cuku, ti je njeriu që ke folur më hapur. Familjes tja i je drejtuar, sikur i drejtuar është gjithë familjeve të policisë shqiptare. Çfarë ndodh? Po më shkas në ajo marsh dhe ai mesazh që përcillet për Cukun, po në fakt në Shqipëri këto 30 vite tranzicion janë bërë mbi 250 punës policie dhe është në institucione që ka paguar më shtrenjt këtë tranzicion. Dhe për kujdesin e shtetit, për familjet e tyre, unë e shoh si një gjë që çdo qeveri do ta ketë në vëmendje për të respektuar dhe për të trajtuar më së miri familjarët e tyre, pasi ata që janë vrarë kanë dhënë jetën pikërisht për të mbrojtur jetën e njerëzve dhe qytetarëve shqiptar. Kështu që në rastin e fundit të ish drejtorit të policisë Artan Cuku, unë kur pash që me ndryshimet e reja ligjore ajo çështje e kishte marrë një vendim të formës përreth me një seancë dhe nuk kishte asnjë mundësi tjetër për të sensibilizuar trupën gjykuese të apelit ose shkallët e tjera të gjykimit, atëherë mendova që këtë apel ta bëja nëpërmjet asaj letre për të mos ndodhë gjë më këto lloj, për të mos u marrë më këto lloj vendimesh kur bëhet fjalë për uniformën e shtetit, kur ngrihet arma ndaj punësve të policisë. Po mbas Cukut neve kemi një rast tjetër. Kemi një rast që një gardist shtypet në makinë në orën 2 të gjithë natës me krye detyrës, jo vetëm që se organizon homazhe, po emri i tij shihet në çdo gjë. Çfarë raporti prishur midis institucionit, shtetit dhe vetë policisë? Të them të drejtën, këtë ngjarje unë kam mësuar nëpërmjet medjave dhe nuk di detaje konkrete. Jo, nuk e kam tek detajet, e kam te raport. Por këto raporte pikërisht kjo që them unë, si për rastin e gjithë punësve të policisë të vrarë në krye të detyrës, ashtu dhe për këto raste të tjera që ndodhin. Prandaj mesazhi është ndaj shtetit, ndaj qeverive që jo vetëm të respektohen, por edhe të trajtohen familjet e tyre pa hyrë në arsyet dhe motive që quan për të ndodhe e ngjarje që ndodhi së fundmi, por vëmendja e shtetit për një punës në uniform, për një punës që në shërbim, aq më tepër në Gardën Republikës, që ata janë të betuar që me jetët e tyre të mbrojnë personalitetet tona shtetërore dhe të ketë një mohim të tillë siç po më përcjellni, është e patolerueshme. Jo vetëm aq që është një mohim, por unë jam habitur dhe nga reagimi në medias. Kemi një media totalisht që çdo gjë e bazon në deklaratat, o të ministrit brendshëm, o të prokurorisë, dhe asgjë nuk thon tjetër. As investigon, as ka, nuk ka punë mediatike fare, nuk ka asgjë. Çfarë ndodh? Se nëse ne themi vetëm u përmbajmë në deklaratat zyrtare, kuptohet që ato deklarata po ti lexosh janë deklarata që një vajzë si Alma Katragjini nuk ka ndryshim nga mua dhe s'ka personalizë fare. Po është një problem themelor në periudhën që kalojmë dhe kjo vjetre më së miri, sepse dhe reagimi qytetar për mendimin tim mungon në këtë situatë shumë të rëndë që kalon vendi. Dhe të gjithë dështimet, po them në fushën që njohë më mirë, policisë i përcjellin si rezultate spektakolare dhe kjo bëhet në bazë të deklaratave politike që përmendët dhe ju, do të përcjell të dy raste që më kanë bërë përshtypje. Ishte rasti kokainës në Maminas
dhe rasti i 3.4 milion eurove që u kapën në Durrës. Dhe kjo është përcjell si një sukses në mazhorancë për policinë e shtetit, por në fakt puna e policisë së shtetit fillon pikërisht aty ku është bllokuar kjo punë. Që do të thotë, kokaina e ardhur në vendet latine, në Shqipëri, policia e shtetit nuk ka ndonjë rol vetëm për ta kapur, për ta sekuestruar, por ajo duhet gjendet origjina se ku do të shkojë ai mall, kush do ta, kush e ka porositur, kush është i përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Dhe ka ngaluar kaq kohë dhe s'kemi asnjë zhvillim të kësaj çështje. Ja, do të skesh, do të jam për arsye se vendimi i parë i qeverisë Rama është heqja viza me Kolumbinë dhe që nga ajo ditë dhe deri më sot kanë 1760 kolumbianë, të cilët një pjesë kanë aplikuar edhe për një shqetësi shqiptar. Po kjo është e papranueshme. Edhe për sasinë. Tani si mund të bëj ai polici kur edhe për sasinë e erove që u kapën në vend që të ndiqen makinat ku do shkojnë, kush do i marrë, ajo bllokohet dhe ai është dekonspirimi i aksionit, në fakt veprimi i policisë së shtetit në këtë rast. Dhe jo siç mundohen ta interpretojnë që gjithkush ka të drejtë që të marrë informacion për një veprim kriminal që po ndodh dhe ta bëj publik atë, ta bëj problem sepse besueshmëria e organeve legjislatuese, unë mendoj që është në kuotat më të ulta që ka qenë ndonjëherë. Kemi kontribut edhe në media në zgjedhësimin e figurës policit, në bërjen e aksioneve për llogaritë të qeveritarëve të lartë. E që mendoj në njëherë se policit do të ishin kaq shumë verbërisht në shërbim të shefave të tyre, pasaj të shefave të shefave, pasaj të shefave të... Sepse kam idenë që besëmëria ka humbë edhe të policit thjeshtë. Jo ka humbë, sepse punësi i policisë të mos harrojmë që ka informacion dhe shikon dhe ka nuhatin si çfarë ndodh, edhe në kupolën e lartë shtetit. Dhe punësi i policisë kur merr vesh gjithë makinacionet që bëhen lidhur me aleancat e pushtetit në krimin, lidhur me parat publike që ndahen nga pushtetin pikërisht me persona me precedent theksuar kriminal, sepse në të 6 vjetë s'kam dëgjuar një eksponent krimit me emër që të arrestohet në policinë e shtetit. Kam fituar imunitet, duke sikur ata janë ministrat e ministrave. Mirë, po kam dëgjuar tjetrën që ato kanë drejtuar së bashku me drejtorët papërgjeshëm policie gjithë aktivitetin e kanabizimit të vendit, gjithë aktivitetin e trafikimit të lëndëve narkotike. Ata tashmë merren me biznese, me ja kujdesur drejtorët e policisë sikur ishte kanabis i tyre për ta çuar në Itali, për ta çuar këtu. Pikërisht, por kjo është një gjë shumë e rëndë për vendin, pasi parat kriminale që ndodhen duart e bandave kriminale sot janë një rrezik për sigurinë kombëtare, pasi këto para gati kalojnë buxhetin e shtetit dhe këto para nuk përdoren kurrësi për të mira publike, për rrugë, për shkolla, pensione, për paga, por përdoren vetëm për zgjeruar territoret e tyre, për të blerë drejtsinë, për të blerë pushtet, për të deportuar në politikë etj. Siç ne tashmë kemi të provuar që ka ndodhur në këtë. Sipas përvojës tënde, mund të vinë pa garanci 5 milionë euro, 600.000 euro. Asnjëherë. Asnjëherë, sepse në kufi veprojnë disa institucione. Kush mund t'i japë urdhër një polici që të ketë një të mbilëshit? Përveç se autoriteti politik i lartë. Pra që është kategorik? Pa kategorikë është sepse në kufi dhe ku do të përëm disa institucione së bashku, që asë njëri vetëm se bëndot. Duke i koordinuar dikush që është si për të gjithëve, ajo është garancia më e madhe që ndodhë dhe për mendimin tim, dhe me kokainën, dhe me eurot kjo që ka ndodhë. Më ka thënë një... Dhe kanë qenë për balë një situatë të që nuk e... Prandaj është blokuar aty, janë sekuestruar dhe nuk i shkojnë thjeve që se puna policisë aty njësë dhe prokurorisë gjithashtu. Në momentin që konstatohet në kufi aty fillon puna e vëzhgimit, e hetimit, e përgjimit për të arritë aty ku duhet. Përse janë të prirë dhe gjithë kjo policisë dhe në bashkëpunim e prokurorisë, nuk e ndaj do nga prokuroria, që gjërat mbeten aty. Pra shë sepse unë kam thënë dije një nga zëtari lartë të rinë, unë e dim në saksi sot se sa euro vinë me çanta, sa karta më të apo Vodafone vinë jashtë doganë sot me çanta sot në rinës, dhe unë nuk gudzon të flasë. Unë nuk gudzon sepse ndodhë pikisht kjo që po themë. Aty garancia është
Gjithmonë e kisha të garancia, se ti do thotë që të vinë një çantë madhe me kata mbrimbushë. E din punës të policisë, por ku ndodhen përballë një fakti siç mund të ketë ndodhur që unë nuk kam dhëna të sakta për erot, që mund të ketë ndodhur që një institucion ndërkombëtar ka thënë urdhro ku i keni, kapeni. Dhe e përballë një fakti që bie poshtë garancia. Ose në rastin e kokainës. Sepse ata, u a thalë vërgjim basa në parlament, kështë mundësirë në ndërrojnë makinën, ata se kanë ndërruar do makinën, ata se që ndoj eurët. Tani gjithë vëmendje është përqendruar, ka përgjësi vërgjim basa në financiën. Ajo është, nuk e hasë, kështë, se hasë qenjet. Kështë problemin. Po, si mas të hatë e stënde, po ndotë si në Makedoni me Zajevin që shërbimet huaja, duke më spasë në besim, të qeveria, të kato, japin opozitës, disa informacione, sepse po ta shikoj si mas shqipit shqiptarit prezident Shikun që s'ka është një lidhje, s'ka është një shishit, si gjotë ai. Po ndodh një skenar që të huaj të kanë humbë, se nuk është të humbja e besimit vetëm nga neve shqiptarë, ka një humbje besimi edhe nga të huajt. Të huajt, sigurisht janë partnerët tanë dhe ne du të kemi raporte njerëzonisht mira me ta, por së pari vendi është joni dhe ne du të shërbim vendi tonë. Kështu që së pari dhe në fillim çdo qytetar shqiptar që vjet djeni për fakte kriminale du të gjej dritaren ku ta thot këtë gjë. Dhe mendoj që sa do të pak të tjenë të gjëra duhet të qarkullojnë që dhe pushteti të vjet përballë një kontroli, si thonë, sepse në qëse nuk ndodhë kjo dhe në qëse nuk rritet në gjithë qytetarë, reagimi qytetarë, këj vend është kuj keqe më keqe. Me këtë skem, qeverisje, mafioze që pëndodhë Shqipëri. Nëse janë aratit të drejtorë policie dhe disa punojnës të tjerë, të cilët dijen ku janë, se ata këtu janë, në mesë të minjeve, në mesë të janë, se në mesë të janë, se thua që të janë është bërë një da, sa më afër betojës policisë të janë të rritë, sa një mbërëturie dhe kërë personë i kërkuar dhe kërë ke vrarë dhe kërë që. Zëtë nga se përnaqëm ka thënë mua që janë 1.000 vrasës të cilët janë të kërkuar. Po të marës, kinde një sestat në që janë vetë në durës. Qëfar ndodhë? Se, da, nëse policia nuk mërët me këta 1.000 vrasës të kërkuar. Unë vërë e një fenomen, pakën, sepse kur bëj krasimin me kohën tim, unë pretendoj që gjërat evolojnë. Sepse ajo polici që unë punoj atër me ta ishte më keq paguar, e veshur më keq, me numër më të reduktuar, dhe arriti të plotësoj standardet për vizat, për natën, dhe sot kemi një polici më shumë në numër, e veshur më mirë, e trajtuar me pag më mirë, dhe është ineficiente totalisht. Ineficiente sepse është demotivuar komplet pasi punojnës e policis e shojnë se qëfar prioritetesh ka kjo qeveri. Si mbas te, kush mund ta demotivoj? E demotivon gjithçka që ata marrin vesh dhe shohin se si funksionon. Dhe nuk kemi këto 6 vite një vrasje të vjetër të zbuluar. Që duhet të jetë prioritet absolut i policisë, sepse janë krime që varrosen një herë mirë. Policia unë nuk them që të zbuloj 100% të gjërave, po janë me mira dosjet pezulluara që janë dorën e policisë, që ata duhet të gjendë dhëna, të hetojnë, të rifillojnë hetimet, të qenë para përgjësis autorët e këtyre veprimeve, të cilët që disin të lirshëm sot, sepse s'është marrë kush në këtë çështje, dhe kjo është dhe një mënyrë për të parandaluar dhe krime të tjera që mund ndodhin. Mund të vëmë re me shumë finesë, sepse sot ka një pakt mes grupeve kriminale. Dhe prandaj është gjëja që zihen për një ditë ka për të patur shumë problem. Përderisa në Amerikë ajo grupet kriminale mafia krijuan kupol dhe bënin mbledhje të fsheta dhe Amerika harxhon miliarda për të shkatëruar, them se edhe këtu do ndodhi. Është një kosto për qytetarët dhe për gjithë ne kjo që ndodh. Është shumë e madhe dhe është me kosto për ta riparuar këtë situatë, mendoj që do duhet kosto shumë e lartë. Në thot dikush, Ahmet Preqi është simboli policisë shqiptare. Një ditë do të shkoj haka të këzoti. A i figura e policisë së shtetit. Shikojnë njerëzit. Përse e shikojnë njerëzit dhe ty të shikojnë si ajo lulja në atë polin e veriut? Po e më dhe unë kam... Jo, nuk e vëndë që nuk e kësha tje, kam të këbesimi i policisë. Përse ka humbur a i konfigurimi i policisë të vërtet? Këtë sinoj edhe këtë dëshiroja, unë sepse jo
bëm sa bëm, por gjërat duhet të ecin përpara, duhet të evolojnë. Kur ka hapa mbrapa, kjo është një gjë shumë e dhimbshme dhe për policinë dhe për gjithë popullin shqiptar. Një tull po të ngrihet, ndërsa këtu që përmendet drejtori i policisë në kërkim që ata urgjent duhet të përballen me drejtsinë, që për mendimin tim thajnë e kaj që hodhja të platformës shtetërore për të kanabizuar vendin. Drejtori i policisë, një drejtor që ka pranuar të bëjë kompromise të tilla, ajo është janë dy drejtorë që kanë bërë kompromise të tilla. Njëri është qetësisht në Amerikë, tjetri në këtë detyrë ai. Janë shumë. Jo, vetëm drejtori i policisë. Por unë mendoj që kjo është një platformë shtetërore drejtori nga kryeministri, nuk mund ta bëjë drejtori i policisë as i përgjithshëm dhe as i qarkut të aktivitet, as ministri bënsh. Si mbas këndështrimit tënd, kemi dy ministra të brendshëm të cilët njëri shpiku dhe vetimun, sepse unë nuk e di nga gjeti këtë vetimun në polici, kur unë jam vetë ushtarak dhe di që në drejtorinë e personelit, jo vetëm që ke të gjitha mundësi, të gjitha mekanizmat që policinë të kontrollosh, pasërtinë e ti, e ke kontrolluar që në vënjë, e ke kontrolluar kartën e pasërtisë, ke kontrolluar këtë duash ti, përse shpiku një vetimun? Punesi policisë, shteti shqiptar është personi më i monitoruar sot në gjithë shtetë. Që në momentin që rekrutohet aty merret një vërtetim personaliteti që dikush mban përgjegjësi për të kaluarën e tij derisa rekrutohet në polici. Ka drejtorinë e shërbimit të kontrollit brendshëm, e cila paguhet nga taksat tona me një ligj veçantë që ka drejt të hetoj, të përgjoj, të survejoj gjithë punesë të policisë për të futur në burg. Edhe ka futur kur do. Ke drejtorinë e standardeve profesionale për çdo shkelje administrative, hetohet administrativisht punësi policisë dhe ndëshkohet. Ke shikun që gjithashtu, ke eprorin e çdo punësi policie që e kontrollon. Në çdo 6 muaj bën një vlerësim punësi. Tani ky veting është shpikur vetëm për ta mbajtur nënt policinë për të mos u marrë me misionin e saj, po të jetë nënkin 5 vjeçar dhe për të argjuar dhe 4 milion euro shtes për atë komision që se çfarë roli ka dhe e kanë kaluar apo jo ai komision vetimun, unë nuk e di. Po është një proces i dështuar për mendimin tim. Më thonë se ai zotit Ametrat ka shumë polic që janë të ndeshë, që respektojnë uniformën, por politikës nuk i pëlqejnë këto. Nuk i pëlqejnë dhe policë të ndeshëm nga në ulur kokën, sot janë shumicë absolute. E kanë treguar policë shqiptarë që sakrifikojnë dhe jetën, se këtë jo më kot e përmenda shifrën që ka paguar më shtrejt me gjak në këto 30 vjetë. Absolutisht, por janë të demoralizuar, ulin kokën sepse shohin se çfarë po ndodh në ai don motivim. Polici don trajtim të mirë, don trajnim të mirë, edhe ai bën vetë dhe lën punën e vet, mos e implikoj politikisht. Unë kam një rast konkret dhe nuk dishe si e këti që nga një tolë, me 24 veta që verifikoj ka gjitha adresat e njëzë grantë, në të ratinë më tre. E kisha një nga ta zëmës komandante me policisë aty, dhe kërë kam thënë që këj ishme njështë decisë në të mëna që nuk e njifte. Qëfar ka ndodhë? Dhe kjo ka ndodhë në basë vetimu. Qëfar ka ndodhë? Pra imaginore një police rangut para se që anë juve, nuk njëtë ministre të imaginohet sa të gjëja e vrasën apo sa të bëjë gjithë tjetë. Këto gjëra për zotin. Dhe jetë pa imaginushme, dhe të jabit e që... Për mua më ka bëjë shumë pështypje. Imaginohet se që kam bërë. Duk e zëmëcua me vajzën nga të pelena, duk e zëmëcua e pështu. Si mbas të janë, kanë dyshua strukturat e pregatitura me shumë kujdes ka samit a hiri, mbas e li të mirë. Po, sigurisht, kanë ndryshuar, po nuk kanë ndryshuar asgjë. Sepse është e njëjta metodë që ndiqet. Unë di në Akademinë e Policisë ku rekrutohen dhe konkurojnë për punës policie, të gjithë janë në lista partije, 100%. Dhe që këtu mbaron e gjitha ajo fabula dhe moral. Si mbas të e, shoferi i ministrit Bërsën, do të mbaj pistoletë automatike me silenciator? Si të rregullat, se si ishte ajo? Tani për këto rregullat e gardës dhe në detaje teknike të kësaj çështje, unë jo, nuk do të thonë fundetar. Unë them se mua më duket nga përvoja botërore nga çikoj. Tani ka një moment që si të çështje prokurori që është angazhuar sigurisht në hetimin e kësaj çështje.
besoj që duhet të jetë në përbushje të misioni ti për t'i shku deri në fund, ti, me që ka kaq shumë gjëra që diskutohen lidhur me lidhjet e ti para koha para vra, para vetë vrasjes, duhet të ketë një hetim. Ka tabulat, ka telefona, ka marrëdhënie të kamerat e sigurisë. Kamerat e sigurisë ata doli kryeministri, e bëri prokurori, tha që është një vetvrasje dhe doli i fatmir Xhafa ta mos më ngacmoni tha. Ai kishte të rritë që kishte pezulluar ta mos më ngacmoni se kisha pjesë të familjes. Don, se kur e bëri pjesë familjes ai kishte 6 muaj që filluar punë. Don, e kuptova, kemi një manipulim edhe të vetë familjes. Tani, në shtetësi, të saj familja që mos e politizoni, do thotë që lajmi tani një kryeministër që sfumon gjithë strukturat e shtetit, do thotë vetëm unë zgjidh problemet me atë portalin. Atëherë çfarë mund të kërkosh ti nga institucionet? Por shumë ka vende në perëndim që në Belgjikë, 2 vjet e gjysmë kishte qeveri fare. Mi po, qytetari s'ka punë as me kryeministrin, as me ministrin, ka punë me institucionet tatime, dogana, polici, gjukat, shkon, mbaron punë dhe kaq. A i thot, gjithë shka drejtoni atje dhe shkarkon në mënyrë kolektive, vetëm për imazh, vetëm për të thonë që unë, po, plotësoj dëshirën e një qytetari etj. Atë e si pranojmë këtë lloj propagande, se në thelb është propagandë. Ne na thot ai që jemi pranuar, kush jemi pranuar? Është propagandë. Ose gënjeshtra të jashtëzakonshme, ne na thot ai që na thot që është arritur mirëqenia jon 5% kur po ta shikosh as paratë në xhep janë ke ndryshe. E po ka qytetar që janë të prirur ta besojnë, po unë më duken edhe gënjeshtra më duken shumë të trashë në fakt. Edhe për sa ndodh me njeriu, se ti thua që është delir, ti thua që është arrogant, dhe arroganca dhe deliri kanë një ka të koordinuar të gjitha. Ah, janë të gjitha llojet e sëmundjes së qytetit. Po, po. Të qenë një njerëz që ka qelinë gjithmonë me postin e kryeministit. Po. Si zgjidhet kjo? Kjo zgjidhet vetëm me reagim qytetar. Po se mungon reagim qytetar, sepse reagim qytetar po ta shikosh është shumë i vakët. Edhe nëse thot një fjalë, sot që je shumë kurajos, sot po traka i do t'a lera ty. Unë mendoj që gjeja po zien. A. Do ketë, po unë nuk dëshiroj që reagimin, protestën, ta ngatroj me anashim. Me anashim, me digen, me të se i ngatrojmë pak gjërat. Më ka bërë përshtypje një fenomen në policinë e shtetit. Dan, po të më thuash mua që të më mërosh çfarë do lloj detyre të më japësh në Sarandë apo në Tiranë, në Tropojun do të kesh shumë vështirë të vije. Ndërsa në policinë e shtetit i shkëpet xhapës vetëm në zyrë atje dhe bën 25 ndryshime. Drejtori i fierit kalon në Tropoj, drejtori i Tropojit kalon këtu andaj këtej këtu. Si rregullohen, si akomodohen këta njerëz? Nuk ka vend Tropoja që hierarkia të zbatojë rregullat e saj, njëri që njëri një këtu. Çfarë janë këto lloj don? Ose çfarë janë këto njerëz me gatishmëri të plot? Shkon Fatmir Uruçin, shefi që këbos në Kuks, tërë jetën në Tiranë e tërë jetën në Komitetin Qendror. Njerë ligje e ka zgjidhë të gjë, dhe Fatmir Gjatha s'ka pun fare me emrimin dhe transferimin, promovimin, lirimin e kërkujt në policinë e shtetit. Këto janë urdra politikë, sa ai ja jetë drejtorit përgjithshëm, ai firmos dhe Fatmir Gjatha s'ka asnjë përgjegjësi për këtë punë. Përgjegjësinë ka drejtori përgjithshëm, dhe kur si ecin punët? Por Fatmir Gjafa ka autoritetin politik dhe bën gjithë emrimet, edhe policin më të thjesht do në ta emrojë Fatmiri. Kjo është e vërtetë. Dhe kjo është një problem i madh, sepse ligji ka ndarë qëndrimin e policisë së shtetit me ministrin e brendshëm. Ministri i brendshëm dhe qeveria të jetë prioritetet që duhet të plotësojë policia e shtetit dhe kontrollon zbatueshmërinë e tyre. Kaq. Më thotë dikush sot, zoti Presi futet tek 5 apo 6 kuadrat kryesor të policisë së shtetit, që nuk më kompromis me profesionin dhe uniformën e policit. Njerëzit janë pak të tremur, zotë e po të tremur janë, po unë e kam baruar punën time në polici, kështu që e kam byllë, e sabrin unë shpresoj shumë që dhe ka, Shqipëria ka policia shtetit më të mirë se sa unë, ato 4-5 tjerë që diskutohet dhe ka element djemsh që e bënë të punë më së miri, po të i lësh më punën e vetë. Si ta kuptoj unë po të lëshë punën? Të kanë ligjin, zbatojnë ligjet, mos ju përzihet politika punës policisë. Po neve e kemi të marrisë urgjent që në krye, sepse që kur temëron, a i pa qenë politikë, nuk temëron. E po zdo, këtë kompromis, sepse unë fatë mirësisht,
kur kryeministri Sali Berisha më ka emëruar drejtor të përgjithshëm, unë se kisha takuar kur kryeministrin. Më përzgjodhi nga 12 drejtorët e qarqeve, më emëroi në detyrë. Kur s'më ka bërë kompromise tilla që do bësh këtë ose do pastaj dish se zgjedhja ime, nëse do vazhdoja apo do të bëj lia. Mua s'më ka ndodhur të vijmë përballë këtyre vështirësive. Kuptohet deputet ka pas në rrëre, diku edhe tolerohet, diku që s'mbahet në gjitha krahët. Por që të shkosh të bësh një ushtar i partisë i ministrit si drejtori për qytetin policisë, kjo nuk është e pranueshme. Dhe shumë e dëmshme për gjithë organizatën policisë. Kjo është një premtim, thotë, jam një ndër policistët që kanë filluar në 88-ën punë në komisariatin e Sarandës. Sot, të gjithë ata që unë kam arrestuar nga një herë, nga dy herë, janë në prorët e mi. Tani kemi o e prorën polici, o e prorën lekë. Sigurisht denoncimi ose sigurisht konstatimi, janë kanë informacion të jashtëzakonshëm, sidomos punës së policisë. Kanë informacion të jashtëzakonshëm, por besoj që këtu bëhet dhe i presion i madh për të folur, për shembull, mund bëri shumë përshtypje që janë 28.000 çështje që janë presin radhën gjukat, Lulzim Basha pse denoncoi këtë, u caktua data gjyqit në mënyrë urgjente. Po urdhëroi çarlatanin Tavlan Balla për çfarë? Po është prokuror. Po ai gjykat. A imagjinohet ti se çfarë ndodh që një ai ne shanim këtë urdhimin. Ai ka kaluar këtë urdhim në Elbasan, sepse zvaliu Elbasanin. Po të vesh të pyesh në Elbasan, unë jam të varuar. Gjithçka e lidhin me atë, infermerën, policin, mësuesin, kështu. Si kemi arritë me këtë ditë dhe nuk ashtu që përëndia e qenë ka të Orlandë Balë? Që prokurorë në të ka, që gjukatë si paska frikë? Po përshëmë prokurorë dhe gjukatë pa integritet mund të marrin mesaje urdhën nga të Orlandë Balë, për mendimin tim. Ose nga kushdo politikan tjetër, edhe nga kryeministri qoftë. Se kryeministri duhet këtë frikë prokurorë, një prokurorë i kryeministri, si regu. Jo, unë kam të konfirmuar që një prokuror më ka thënë, një qënë Korçë, dhe kisha një çështje. Isha më tanë kufirë të greqisë, ku më ka marrë telefonë, më ka dalë kërëministit. Unë të bëjnë në thamë, ti në se, nuk e zhitë këtë qështë e këshusë. Direkt kërëministit, prokurorit. Po të ka dy rrugë, o le dhe të si prokuror? Po ja e le. O më pa qëndrimin si prokuror edhe ndaj kërëministit. Se pengon askush... Si ta shkën këtë loj integritet? Se pengon askush prokurorin për të fillu që është e penale për kërëministit në vendit. Pikrish dhe për këtë që më pregon, që së është kështu siç më thua. Është në dy raste. Por qen prokuror me integritet ai fillon që është e penale për kryeministin. Kë kërcënone, ç'pun ka me prokurorin? S'ka lidhje fare, pushtet në vete, i kërcënon në vetingun, po vetingu, po vërsisht se paqavur është, po do 80 vjet me mëru vetingu për to, me këto ritme që është, po sigurisht do të kesh frikë dhe nga vetingu. E ka në dorë Edi Rama le të teqë, dhe nga puna. Deri sa ti është rinë detyrë. Kur ti ikish, rinë punë tate dhe rinë ndërë me personalitetin tate. Ja, për këtë personalitet të semin edhe nuk e gjimdo. Sepse neve, për në shikosh media e kikisht, opinion bërësit, publikisht, të gjithë neve, në mënyrë të kretë që ditëve, bashkojnë me ta. Dhe për të harin dhe aty sa i puthin dorën, i puthin kemën e Tiranë, si puthin brekushet, i puthin atletit. Si e kemi prodhuar këtë lojë? Është zgjedhja tyre kjo, edhe unë kam qenë pjesë e administratës së shtetit 25 vjet. Ditën që s'më kanë pëlqyer gjërat, unë s'më ka shkuar në punë, kam ikë dhe me qeverinë e Tiranës. Kam bërë kërkesën, jam larguar se s'punë më do. Jo, në kushtet që ti jo dorëzohesh atë. Jo, më mirë pranoj, unë sigurisht që s'jam më komod tani. Më komod isha në punë. Se do të ishe drejtori policie, do të qëllim një deklaratë për bashkë me prokurorin për vrasjen e fundit në gardë? Unë çdo ngjarje që kam pas në 3 vjet në detyrën time, për çdo ngjarje unë kam dalë vetë, kam sqaruar opinionin publik se çfarë ka ndodhur, se s'kisha asgjë për të fshehur. Atëherë si shpjegohet që kemi arritur deri këtu, se tani mund të dalë nesër, unë nuk është abi që dalë një deklaratë për bashkët, dhe Liu, Marku edhe Agaci i kryeministrisë. Se këtu ka mbetur. Se deklaratë për bashkët, për një vrasje, brënda një institucion, është shumë e dhirëshme.
Po është bërë një deklaratë e tillë? Është bërë. Është një pjesë konkrete. Është bërë deklarata për bashkë, policisë dhe prokurorisë. Bile po ta lexosh edhe në media në mitës kuqes komunizmit të Andi Bushatit, e shikon që dhe ai është habitur. Për shembull, prokurori nuk ka fare lidhje me këtë lloj deklarate. S'ka pse ta bëj. Prokurori të bile thuhet prokuroria, apo më keq. Prokuroria të hetoj qërëshin dhe dalë qërëj opinionin publik pasit këtë përfunduar hetimin e qërëshës dhe tja versionin e vetë. Që do thotë prokurori 5 orë mas njërës o një ditë pas njërës? Kur ndërkohë po kryen veprime hetimore për sqaruar të plot gjithë mekanizmin? Kur akoma s'janë pyetur ata që qenë rrotull aty? Prokurori në këtë rast del bën propagandë politikë. Po dalë prokurori sot në sqarojnë e se qëfar ka ndodhë në të vërtetë, pasit këtë mëruar gjithë tërsinë e veprimeve timore, që është e pamundur për këtë shko, atëherë unë dhe i bindem prokurorit absolutisht, so kam shumë respekt për prokurorit, se dhe kam punuar vetë në prokurorit. Por të dalësh, një ditë pas ngjarjes për çka komunikon prokurori me publikun? Të disa orë, po çfarë mund në drek? Çfarë mund të komunikojë prokurori me publikun për këtë ngjarje, për shkak? Që sa po ka ndodhur? Ç'a do të thotë? Se dakord, policia do jap për ato veprimet e para që kryen, kaq. Përse që nga kaq, nisi që muar, nisi fatmi gjatës, sa neve edhe kur ndosë ajo me dhlan, edhe kur ndonë që dhe tjera, edhe kur i vrite të shoferi, të pakën të ishte auto pezulluar, dhe i sa të kështë maruar këtë imi këtë prokurorit, i këti shoferi tja, se nuk u vra një punës policia një rëkës. Asë është, nuk dhe pra në ligjin gojë në apsirë si një gjdo vend normal. Për shembull, më gjen një person që akuzohet për trafikim ndërkombëtar droge dhe të hetohet në gjendje lirë si Sejmir Tahiri. Po më gjetë ai qytetar tjetër shqiptar. Jo, ne që me shitjen e makinës do të kemi për 50 burg, siç e ka shitur ai, pa lënë të vesh bashkëtarët e tjerë. E dyta me vetimin 40 faqe formular që plotëson çdo punës policie, qoftë dëmë më i rëndonte që s'ka pas mundësi të bëj karrierë në jetën e vetë për arsia, për një tjetër, po t'i gjendet një fotografi, një takimi pa përshtatëshëm, me agron gjafën, ai automatikisht gjerohet nga të tyre. Ja lirua, se ka një kështat qimë nga ta, se zinë e përconin, e qimë fotografi. Kështu që këto e nuk, këto kanë standardin e tyre. Sa është kostua, e gjithë kësaj zëna me hien policia, ose e këti deformimi, sepse këtu neve nuk ishë vetëm policiave, po të vëse dretori shkollë që gjenë gjithë, se me këtë partijës më zdo më sositia, për të zëndësua, për të ndryshua. Po të vesë me zdo ndërmarë, me zdo gjërë, a ka më këtë një polici? A i bërë thire në polici ishë një uniformë? Po pra, ishë një uniformë, atë e potoni. Një stafë një socialisë. Një institucion, një polici e shtetit, polici është gjithë. Po pse, nuk ishte nga të shme ajo, vajtën dy gjukata, në gjukatën e Kuqovës, dhe në gjukatën e Beratit, dhe ata thamë që nuk gjukon në krimet që janë në internet, Facebook, dhe që janë deklarata publike. Qa gjukon ka kjo polici, kjo gjukatë? Se për të shikosh vendimet për këtë urë të Edi Ramës, që gjukatë e përvërës të habitesh. Si kam ndjekë, më ajo thiri atërë më shokojë me të ndrejtë. Më duk komplet dhe sa vazhdojnë që e keqë, së mështë. Kjo keqë vazhdojnë kur të ti teke të dira më stikin nga e detyrë, se bëndote në detyrë. Nuk e bëndote. A nuk po qeverisë, vende. A i qeverisë një kupol, njërës është pasur, në gjithë qarqet e vendit ka bandit që bënë ligjin me emri, me lek, me drog, me gjëra, s'kush nuk cënohet, ka i pak të heshtur. Dhe kur përzien intereset e pushtetit me krimin, kjo është mafia, se s'ka një filozofi të madhe për të pranuar. Kështu që sa më shpejt që të marrë fund kjo metode të kriministri, besoj vendi më përmbarë. Falenderoj, nuk kam pështem sepse unë jam më pesimist që ty. Falenderoj. Të nderuar të rësikus, ishe në studio me Zotër Amet Prince, u mundova që ta nga të moj, a i si një general në detyrë, sa shtu e ndjeme të në tërë jetën, mundua të sot ato që në dhemi në mësumë. Falim dhe për mëndë.